Faleminderit për të organizim të shkëlqyer. Faleminderit shkollave të mesme që kanë marrë pjesë, shkollave nëntëvjeçare, të shkollave profesionale që janë sot. Shumë faleminderit për gjithë organizim të trajnerëve, të mësuesve, të shkollave, për drejtoreshës këtu që kanë organizuar dhe të stafit bashkisë. Është një energji e jashtëzakonshme që sot ju tregoni që Shkodra është kjo që shohim sot, Shkodra e rinis, Shkodra e nxënësve, Shkodra e sportit, Shkodra e arsimit. Spartakiada që mbajmë sot mbas shumë viteve është domethënie e madhe, që ne qytetin do ta bëjmë të masivizohet sporti dhe të kemi një qytet të jashtëzakonshëm dhe të përgatitemi për vitin 2025, që do të jetë qyteti europian i sportit. Shkodra, qyteti europian i sportit. Sot ne fillojmë të rrugtim sot këtu, ju uroj shumë suksese dhe jam shumë besim plot që do të jemi një qytet si gjithmonë plot me kampion. Suksese! I nderuar kryetar, të falenderoj shumë për suportin edhe bashkëpunimin. Të nderuar koleg, të dashur nxënës, Spartakiada është një traditë që po ja rikthejmë Shkodrës dhe për mua është kënaqësi që së bashku me Bashkinë Shkodër të luajmë një rol të rëndësishëm në promovimin dhe prioritizimin e sportit. Është shumë e rëndësishme që të promovojmë vlerat e sportit, disiplinë, shëndet, bashkëpunim, ura komunikimi. Sporti është ai që i lidh njerëzit, krijon urat e komunikimit dhe bashkëpunimit. Dua të falenderoj të gjithë mësuesit, prindrit dhe nxënësit, pa të cilët nuk do ishte organizuar një event në këtë formë kaq madhështor. Dhe nga ana tjetër dua të falenderoj Bashkinë Shkodër dhe Qendrën Kulturore si bashkëpunëtorët dhe promotorët tanë kryesorë.